As një ndryshim në kursin e Komisionit Ankimimeve dhe Sankcioneve, për të shtatën herë me votën e shumicës të Ilirus Malit, Koli Bele, Zelvin Lakos, rrëzohet kërkesa demokratëve për pavlefshmëri të zgjedhjeve edhe në qarkun e Tiranës. I njëjti vendim edhe për lëvizjen vetëvendosja që kërkojë mosnjohjet e rezultatit të votës e 25 prillit për Tiranën. Lënë në fuqi të vendimit numër 323 datës 4/5/2021 të Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve për miratimin e tabelës përmbledhëse për rezultatin e votimit të zonës zgjedhore qarku Tiranë për subjektet zgjedhore dhe kandidatët për deputet. Qarqet e fundit në të cilat po shqyrtohen për pavlefshmëri sipas kërkesave ankimore të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim janë Elbasani, Fieri, Korça dhe Lezhë. Si edhe në vendimet e ndërmarra deri më tani, pritshmëria është që Kastë rrëzoi pretendimet e partive të opozitës për përsëritje të zgjedhjeve, pasi sipas tyre vota është vjedhur dhe vullneti politik i zgjedhësit është tjetërsuar nga Partia Socialiste që ka shfrytëzuar çdo mekanizëm financiar dhe kriminal në funksion të votës për të. Të gjitha vendimet e Kastë si nga PD-LSI dhe vetëvendosja do të gjykohen edhe nga Kolegji Zgjedhor, nëse edhe në të ankimimet e tyre rrëzohen, betejë ligjore për pavlefshmëri të zgjedhjeve në 10 qarqe të vendit do të vazhdojë në gjykatën kushtetuese.